se e kisha Agimin në telefon për ta parë reagimin e tij. Alo? Përshëndetje Agim. Përshëndetje. Po del që diçka ke ditë ti më herët, se këndesh po shkon rezultati mbi 50%. Unë qysh në fillim, kur i ka nisë fushatat, kom thonë që 52% do t'i marrëm. Mm -hmm. Edhe unë jam i sigurt që 52% Lëvizja Vetëvendosje do del, për arsye se vetë opozita e ka pru në këtë situatë. Saktë. Kështu që unë i falenderoj të gjithë ata, të cilët e kanë marrë mundin e kanë ardhë në Kosovë, po edhe qytetarët e Republikës Kosovës që e kanë parë shumë mirë se çka ka ndodhur në kuvend kaq bllokadë të madhe mm. të grupit opozitar. E tani, ai, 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 bie, ai bie që qeverinë e bën Vetëvendosja vetë, s'ka nevojë për asnjë partner. Absolut nuk kemi nevojë për partner, ne mund të jem shokë të mirë, të jem kuvend unik, por për të bërë qeverinë nuk kemi nevojë fare hiç. Kështu që na priftë e mbara e i falenderoj gjithë qytetarët që e kanë dhënë një kontribut të veçantë dhe Bahtiri kush do të jetë, kush do të jetë, kush do të jetë kryeministër? Të jetë. Ti Unë është epoka e tina. Si i tha, i tha mbreti, mbreti i tha? Mbreti i shqiptarisë. A mbreti, mbreti i shqiptarisë është Albin Kurti, a? Luani shqiptarisë. Po. Ë, okej, se këtu kam edhe komente nga nga studio, ama para se t'ja jap komente nëse ka dikush, po të pyes a ka festë në Mitrovicë apo jo? Mitrovica do të del mbi 65%, mund të shku edhe 70, po 65 janë të sigurta. Po? 65 janë të sigurta. Okej, kam... Kurse, kurse Lugina e Ibrit në krye me Gushavcën do të del mbi 70%. A, kjo është Lugina e yte? Sigurisht që po. Po, sigurisht që po. Prit vetëm pak se kam këtu reagime, vetëm nga... E mbaje telefonin pak, Xhan. Përshëndetje, zoti Bahtiri. Përshëndetje. Jeni në mandat.